Në konë interesant se ai nuk ka pas qef me shku kor, po e bon e një tërmer, edhe i dol viza, rasisht. Edhe fat të provaj fatin, se ai u konë këto, unë jam konë për para, në Austri. Në Austri, po, e i rrë pra? Një vjetë, po problemi i shoki dokumenta. Edhe u vendosa mu këthuja petë, të familja jam, të biznesin jam, të ka qenë edhe vlavë si kurse ti? Ne, po, vlavi po, ka unë edhe këtë vlavi në kanë ndimu këto. Edhe sa u konë këto në kanë ndimu, për tash si është, mua ka shku atje. Sa të munga? Ki malë për... Valoj, po, në munga në edhe për shtonë familjarë, edhe për punë e për tana. Po, për tash ma ndryshë janë orkonë edhe kushtet ekonomike, të puna e mekanizmit e sene janë konë ketë mekanizmit, që me thonë me dorë. Nuk ka po të qka mekanizme moderne, kësë nësë kur janë sot, për shumë traktorat e maqinat e mjeljes, këto ketë ka qenë, me thonë me dorë, ketë punë vrashtë. E, po tash ti kemi makina? Po, tash ti kemi makinizmin bujqësor, po zë doj, na kam mund me pas ala, po i kena. Çka janë ma kërësore i kena. Në firmën e familjes Zeneli, ka lop edhe nga Holanda. Tash të regoma pa këtë pjesën, qysh ka ardhë ideja me i marrë për Holandës, cilë atë jena? Na vetë personal nuk i kena marrë, i kena marrë për dikuj tjetër. Më shkanë të importu me për Holandës, që janë kone edhe me pasaportë Holandës dhe kejtë. Dhe ne i kënë pru, po e i na do të knoqë, që janë për shtatë. So kreri ke nga i rratës? Për moment të një kumë pas 5, të ashtë i kam vetë të mdy, se i kumë i. Mbra pak të cilat, mund t'i dalosh cilat ke nga Holanda? Po, është një e zesë, po nuk përshijet, për këtu mujtë aja atje e zesë. Këto në përqësi që të zesë atë janë, dhe këto janë, që ka janë tuë, na që ka kina rritë se mentalë më në të bërjarë, po janë tuë na që ka kina shtu. Taulanti thot se dashuria që ka për punën e tij e mposht çdo lodhje e çdo sfidë, të cilat i quan të kaluara e harruara. Për me pas probleme, ne kena pas para 4-5 vjetë me ndryhimin e qumshtit, se kena qu pikën qumshtore, kena kapi i kamenicës, edhe ka pas, nuk ka marrë në rregullisht, nuk ka marrë, kena pas problem që kem shku në 3 notës të pika dërzimi qumshtit me pritë. Edhe kena posë probleme shumë, që ta është i na stabilizu, edhe pëse vjen ta është këtu e me. Kena sënë, diçka probleme po, në rëgëllesht, kena posë probleme kështëne, po ju, që atë që mu e thonë, mu vlerësu diçka ose me ju. Dhe mshurin më të madhe, aje ka për vëllaun e ti, që të zgjodhi të dalë në mërgim. O, konë interesant se aje nuk ka posë qef me shku korë, po e bon e një tërmer, edhe i dol viza, rasisht. Edhe fat të provaj fatin, se ajo konë këto, unë jam konë për para, në Austri. Në Austri, po, e i rrë pra? Një vjetë, po problemi i shoki dokumenta. Edhe u vendosa mu këthuja petë, të familja jam, të biznesin jam, të... Ka qenë edhe vlavë si kurse ti? Ne, po, vlavi po, ka unë edhe këtë vlavi në kanë ndimu këto. Edhe sa u konë këto në kanë ndimu, për tash si është, mua ka shku atje. Sa të munga? Ki malë për... Valoj, po, në munga në edhe për shtonë familjarë, edhe për punë e për tana.